Mbi zhvillimet më të fundit në Kosovë, do të bisedojmë në studio me zotin Përparim Gruda, antar i kryesisë së Partisë Demokratike të Kosovës, i cili gjendet në Washington në kuandër të programit të shkëmbimit Fulbright të ofruar nga Shtetet e Bashkuara. Mirë se erdhët. Mirëdita, mirë se vjen. Zoti Gruda, sigur se ndoqëm i dërguari amerikan për Ballkanin Perëndimor ndodhet sot në Prishtinë për një kohë të gjatë. Shtetet e Bashkuara po kërkojnë Kosovës dhe Serbisë që të zbatojnë marrëveshjet që janë arritur vitin e kaluar në Bruxelles dhe në Ohër për normalizimin e marrëdhënieve me syre, po ashtu kanë kërkuar të ripërkushtohen në rrugën e dialogut. Në gjykimin tuaj, si mund të ecet përpara në këtë drejtim? Mendoj që përkushtimi i Kosovës në dialog është jashtëzakonisht i rëndësishëm sepse tregon edhe përkushtimin për të qëndruar besnik premtimeve që ka dhënë partnerëve ndërkombëtar dhe mendoj që Kosova nuk do të ketë frikë nga dialogu, por ajo që është problematike është se dialogu tash një kohë ka humbur qëllimin për cilin është zhvilluar të paktën në viteve të fundit. Ai qëllim ka qenë përfundimi i tij me njohjen e ndërsjellë. Në këto momente njohja e ndërsjellë është larguar nga agenda e dialogut dhe kjo për vlerësimin tim është problematike sepse në një dialog i cili nuk qënte njoja, Kosova nuk ka interes të marrë pjesë në një lloj dialogu të tillë, por Kosova duhet të përpiqet që dialogun ta kthejnë në binaret normal. Ata binarë normal janë që Kosova të negocioj që është i caktuara me Serbinë, të arri marveshje dhe në njëtën kohë të ruaj partneritetin që ka me Shtetet e Bashkuara të Amerikës në mënyrë veçantë dhe me vendet e bashkimit evropian, sepse është e papranueshme që Kosova ka zhvite pas pavarësisë të ndodhet në një situatë ku Perëndimi është i detyruar të vë sankcione ndaj Kosovës dhe kjo do të nënkuptonte që Kosova në sy të aleatëve tonë duket si pala dekonstruktive në dialog, si pala që po e prish dialogun edhe kjo nuk u zonë të ndosë përse kjo është një kosto e madhe politike për Kosovën, kosto politike, por edhe kosto në sfera tjera tjetër, sepse ne kemi masa të bashkimit evropian, cilat ndikojnë në shumë aspekte në jetën institucionale në Kosovë, por edhe në planin ekonomik të zbatimit të marrëveshjes së asociacionit stabilizimit. Opozita prej kohësh e kritikon qeverinë për veprimet e saj në veri të Kosovës për shkak të mungesës së bashkëndimit me aleatët, por kryeministri Kurti tha këto ditë se sundimi i ligjit është si frymarrja për sovranitetin e një vendi. Cili është mendimi juaj mbi veprimet në veri dhe ndikimin e tyre tek përkrahja perëndimore? Mendoj që po e them direkt që mendoj që ato që ka ndodhur në veri nuk janë shtrirje sovranitetit, nuk e në leximin tim nuk është shtrirje sovraniteti nëse duhet që autoriteti i shtetit të shtrihet përmes përdorimit të policisë edhe masave tjera represive, sepse në momentin kur ne fillojmë të përdorim policinë dhe masat e dhunshme, atëre pushon së qenuri politika jo më. Nuk ka nevojë për politikan kur përdoren masat e dhunshme, ajo është operacion që kryjnë organet specializuara të sigurisë. Kjo që mendoj që ka qenë çësia e gabuar, mendoj që Kosova sot ka më pak sovranitet në verisës që ka pasur, është tjetër çfarë paraqitet si propagandë qeveritare, por u mendoj që Kosova ka më pak sovranitet, sepse sovraniteti i vërtetë i një shteti shprehet kur ai në një territor caktuar shtrin autoritetin përmes institucioneve të tij që janë jo vetëm policia, janë organet e gjyqësisë, prokurorisë, administratës shtatimore dhe lojaliteti që fiton lojaliteti qytetar që fitojnë këto institucione. Sot institucionet e Kosovës nuk kanë lojalitetin e qytetarëve në veri. Dhe ky është një problem i madh. Unë mendoj që kjo ka ndodhur për shkak se kryeministri Kurti nuk ka pasur një plan të mirëfillt të shtrirjes sovranitetit ose integrimit të plot të serbëve, por e ka përdorur verin thjesht vetëm për një agjendë tipike zgjedhore elektorale dhe tani që ofrohen zgjedhjet çdo ditë më shumë ajo përdor verin për këtë qëllim. Dhe fakti që kjo që ka ndodhur në veri nuk zën mbështetjen ndërkombëtare, por Kosovën duhet të konsiderohet e papranueshme. Ne nuk mund të luajmë me partneritetin tonë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse nëse Kosova ka një kapital të madh politik më të madhin, ai është miqësia me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo miqësi nuk mund të këmbehet me asnjë gjë tjetër, me asnjë lloj sovraniteti të shpikur prej një klase politike ose një pushteti aktual. Për të ndalur të një tjetër argument, një nga fusha që nxit më shumë diskutime në vendin tuaj është sistemi i drejtësisë, ndonë se të gjitha pushtetet në fakt janë zotuar për reforma në sistem. Ku po ngjesin këto reforma sipas jush?
Problemi themelor i reformave në sistemin e drejtësisë në Kosovë ka qenë paaftësia e qeverisë për të shtyrë reformat tutje dhe shkelet e vazhdueshme të kushtetutës që kanë ndodhur për 4 vite rresht. Ne si PDK, unë si antari kryesisë PDK-s kemi adresuar disa raste në gjykatë kushtetuese dhe shkelet të shumta janë evidentuar nga gjykata kushtetuese. Ju kujtoj që në Kosovë ka dështuar procesi realizimit vetingut i reformës në Këshillin Prokurorial i konfiskimit pasurisë pa justifikueshme dhe një seri ligjesh tjera që janë hartuar ndesh me kushtetutën. Por mendoj që standardi i keq që është mbjellur thënë kështu në këtë kohë në Kosovë është që pushteti i godet organet e drejtësisë përmes deklaratave publike dhe i kundërshton veprimet e tyre. Sa herë organet e drejtësisë marrin një aksion kundër zyrtarëve caktuar qeveritar, qeveritarët, ministrat, kryeministri godasin organin e akuzës, gjë që mendoj që është një standard i gabuar. Unë mendoj që Kosova ka nevojë të ketë një qeveri e cila i jep mbështetje organeve drejtësisë edhe i mbështet ato në punën e tyre, ju ofron resurset që ju duan për shije dhe buxhetin që kërkon Këshilli Prokurorial dhe Gjyqësor në mënyrë që ato të zhvillohen. Kujtoj këtu që edhe Departamenti i Shtetit në raportin e vitit kaluar tha që kemi probleme me korrupsionin endemik qeveritar, siç e quajti Departamenti i Shtetit, dhe mendoj që puna e organeve drejtësisë shkon në këtë drejtim, shkon në drejtim të zbulimit ndjekjes edhe të denimit të korrupsionit qeveritar. Megjithatë, zyrtari i qeverisë thonë se dërgimi i ka shumë rasteve në gjykatën kushtetuese është pikërisht arsyeja sepse po pengohet ritmi i reformave. Jo, nuk është argumenti që ndryshëm, mendoj. Në gjykata kushtetuese është një institucion normal që përdoret. Dhe po ta shikosh, për shembull, për vetingun, qeveria ka shpenzuar 2 vjet për ta dërguar rastin gjykatë kushtetuese, ndërkohë që gjykata ka vendosur për 7 muaj rastin. Pra është vonuar më shumë qeveria sesa gjykata kushtetuese. Nuk mendoj që është argument i vlefshëm në këtë rast. Zoti Gruda, për ta mbyllur, ju ndodheni këtu Shtetet e Bashkuara në kuadër të programit Fulbright. A mund na thoni cila është fusha e studimit dhe si mendoni se do të ndihmojë ky program kur ju të ktheheni sërish në vendin tuaj? Po, faleminderit shumë, jam i lumtur të them që jam pjesë e Fulbright këtu në Universitetin e Washingtonit në Seattle, edhe do bëj studime në fushën e drejtës kushtetuese, është një program që financohet nga Departamenti i Shtetit dhe Qeveria e Kosovës, për shkak shumë falënderues. Edhe është një përvojë jashtëzakonshme akademike, është një program i dizajnuar për profesorë universiteteve në Kosovë. Edhe unë bëj hulumtimin këtu dhe përveç mundësisë për të diskutuar me kolegë dhe profesor këtu dhe literaturës së gjerë, është një mundësi e jashtëzakonshme për mua për të mësuar metoda të reja dhe për të eksploruar metoda të reja të hulumtimit shkencor dhe të punës në arsimin e lartë. Faleminderit shumë për këtë bisedë. Faleminderit, ishte gënaqësi.